Festivali Follow Us Summerfest 2018 po organizohet 4 vite me radhë në komunën e Tuzit, komunë kjo në kuadër të kryeqytetit. Në natën e dytë të festivalit ishin të parapara 8 lojra, ku pjesëmarrësit mund të garonin vetëm me ekipe. Skuadrat përbëheshin nga 4 pjesëtarë. Neve me këtë rast intervistuam të pranishmit, të cilët për televizionin ton shprehen. Neve po ju shohim që ju po luani, si quhet skuadra juaj? Amigos, ¿qué pasa amigos? Si është rezultati deri tani? Mirëvoll. Mirëvoll, nuk po mendoj. Tash për tash jemi në vendin e tretë, kurse do të mundohem të shkojmë në vendin e parë. Më thuaj si po kaloni juve sonte dhe si keni kaluar natën e mbrëmshme? Kem kaluar tepër bukur, do më tha ma bukur se vjetet e kaluame. Kështu si na jem ekipa, skuadra se marrin pjesë e 3 vjetë në këtë festival dhe po kjo është viti më i bukur që je kem kaluar në herë ma, na me ekipë tonë isoj. Është hera parë për ju që vini në festivalin Summerfest Follow Us?
Po, është hera e parë, me thënë drejtën, çdo herë unë kam qenë me palestër, ky është orari që kam qenë në zonë me palestër. Sot kisha me lënë një ftesë speciale nga disa miqtë mi për me qenë prezent, edhe mund të them sa për veti, sa për tjerë që ja vlen të jesh prezent, edhe në qose nuk garon, e nuk merë pjesë i garus, ja vlen për marë me marë pjesë, sepse tani po shofë në këto raste, po përmbushet pëtë për plotë. Do me thënë, fillon në ora 6, e mban deri në ora 10 ose 11, dhe të kesh një program ashtë për plotë me ti ploj garash edhe garash mes ty në trinve, është diçka shumë e bukur. Jam Leonora Vulej, dhe shumë bukur po kaloj, një atmosferë shumë e bukur, për parë në herë viktu dhe lojrat e bukura, po kënaqemi. Është hera parë për juve që vini në festival Summerfest Follow Bus 2018. Jo, vjen rregullisht që nuk e di që shkura organizuat, është 2-3 vjetë, por vinë për shdo vjetë. Dhe si po kaloni sonte? Mirë, shumë mirë, kam ardhë me djalin tim këtu, ky por gëtohet, unë po knasim të shikuar i ninë, të luaj pa dalim fejet, krahinet, krishten, musliman, katolik, ortodox, të tonë, dhe më thënë, është shkasimi pa.
Në fund neve intervistuam antarin e organizatës joqeveritare Robert Sinishtaj për të mësuar më shumë në lidhje me këtë aktivitet. Jem shumë të kënaqur. Nata e parë ka kaluar shumë bukur, me energji fantastike, me lojra fantastike. Duke se diçka ka kaluar aq bukur që kem përshtypje aq të mirë, nuk di, nuk kam fjalë. Shumë bukur. Sonte është nata e dytë dhe sonte përfundon në fakt gjithçka. Dua të di sa jeni të kënaqur me pjesëmarrësit, me garuesit të cilët po lozin në grupe. Me fat keq është vetëm dy net. Kish padëshir me kanë një javë ditë, ndoshta kitë me kanë edhe më mirë, edhe më shumë njerëz kishin me pa shans me ardhmë marr pjesë. Sa e shihni edhe ju vet, shumë bukur po kalojmë. Njerëzit kanë shumë nduket energji të mirë, janë të gëzuar. S'kemi as farë incidentash, m'duket se po kalojmë shumë bukur, do i presim edhe pak, besoj se prap njerëzit do vinë, se do kemë muzikë pastaj, po kalojmë shumë bukur, s'di çka tjetër të them. Sa lojra janë të parapara për natën e sotme? Për sonte kemi 2 lojë, 8 lojë dhe finalja. Deri tani kemi kalua 6 lojë, kemi edhe 2 lojë dhe finalen. Skuadra e cila do ta fitoj këtë festival, me çfarë do shpërblehet? Kemi 4 shpërblime. Shpërblimi i katërt janë 4 bileta në parku avanturistik. Çmimi i tretë, lipska, pecina, 4 paketa familjar. Çmimi i dytë është weekend në Zlatibor për 4 persona dhe çmimi i parë 4 bileta për Stamol Turkish Airlines. A mendoni edhe vitin e ardhshëm të organizoni sërish Follow Us Summer Fest për qytetarët e Malcis, por edhe më gjërë, me qënë se ne shofim se ka edhe nga jashtë. Shpresoj se nuk do të organizojmë vetëm vitin e ardhshëm, po vitet e ardhshme se do bëhet një traditë në Malci. E besoj se të gjithë e kemi parë se sa energji të mirë ka njerëzit këtu, sa shumë bukur kalojnë të rinë në festivalin tonë, ashtu që e besoj se edhe nga tjera vese do të vinë njerëzit të luajnë me ne, sonë të kemi njerëzit nga Plava, nga Podgorica, kemi nga Turqia, e besoj se do vinë për vit edhe ma shumë njerëz që të marrin pjesë me ne, që të kalojnë sa ma bukur këto dy net me ne.